Shpak ka adërguar për gjykim dosjen ku akuzohet Aleksandër Laho, i njohur si Rumi, dhe Irgen Kërçuku. Për këtë të fundit rëndon akuza e korrupsionit pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Sipas deklaratës për media të prokurorisë, Laho i ka dhënë 900.000 lek Kërçukut në kohën kur ai ishte avokati shtetit në zyrën vendore të avokaturës së shtetit. Qëllimi ka qenë për të mos marrë pjesë në procesin gjyqësor me Pal Paditse Pal Sequni, në atë kohë 75 vjeçar, Pal e Paditur ZVRPP Durrës dhe Pal e Tret Avokatura e Shtetit. Kërkesa kishte të bënte për të mos bërë në vijim ankim në gjykatën e apelit për vendimin e shkallës së parë. Kjo fundit ja kishte njohur pronësinë të moshuarit, madje për të njëjtën sipërfaqe ka pasur edhe përplasje me investitor të huaj. Megjithatë, do të jetë gjykata e posaçme e cila do të shqyrtojë kërkesat e strukturës së posaçme antikorrupsion, duke zbardhur edhe më tej përplasjen për sipërfaqe në një nga zonat më të lakmuara në Bregdetin shqiptar.